Të ndërruar pranishëm, sot do të përmendemi momentin kur foli një grua e madhe. Llafet e një gruas së madhe, të cilat llafe forcuan kombët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i dhanë ymit dhe shpresë dhe bindje në ndihmën Allahut të Azhajal gjithë umetit e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Andaj, kjo grua e madhe me këto fjalë të mëdha shënohet në histori, shënohet në shumë hadithet vërteta. Madje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dikur më vonë përmend ke si një moment dhe qast, kyç e të rëndësishëm që i dha vullnet shprejës takat për me vazhdu rrugën e pejgamberllokut dhe misionin e ti. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Khatijës radhiyallahu anha, pasi që Gjibril alaihi salam së pari herë i vjen ati, e ai i hutum, nuk po e njef këtë melaqe kur se ka pa, i vetmum me një shpedhë me një vend të lasht, të largët, e të lëndë mazdore, po e vjen një krijesë prej qelit e panjofshme, edhe po i thot një fjalë që a e zdin me e zbatum, që a edhe s'po e kupton, i thot leza, e kjo s'po din me lezu, e a e po don me shti, me zor me lezu, si kur unë e juve, qëtash mi ju thonë, flyturoni, donë zdonë ki me flyturum, ati dhe gjithë na zdim me flyturum, e tregimi i gjatë, e a i hutum, i habit, nuk po din qka me bo, erë të Hatijja, të gruja e vetë, dhe i tha, Wallahi ja Hatijja, lekat khashitu ala nefsi, thaj Hatijja, Wallahi jam të pas frik, su bo në helaq, jam të pas frik, se u shkatrova, saj se dike, se kjo a kalujt menç, a është të fun me vetë vetën, a është diçka që i kardë hak pre Allahot të zvegjen, apo është diçka tjetër, nuk i biken fije, se hera e parë dhe takimi i parë me Gjibrin a.s. pa ndo një paralajmërim para prak. O të ndërruar vlezër, jemi me një moment dhe jetëm me një situatë kaotike, që shumë vlezër tonë janë duke pas frikë për vetë vetën e tyre. Kanë frikë me dalë, kanë frikë mu po me njerëzit, kanë frikë me shku në spital, kanë frikë se po desin, kanë frikë mu taku me njerëzit, ato që janë të smunë, gjithë kanë frikë se do të vdesin, se vdekje të shumë të apo na duke që ka, dhe një frikë e cila ka plonë poplin tonë, natyrisht që neve si o gjallarë dhe si imama na brengosë, dhe du të ajapim mesajin tonë, dhe du të ajapim inkurajimin tonë, jo pse du t'ju bëjmë qefë, pse qashtu është muslimoni. Por na, normal, jemi njerës, ndo njëherë edhe harim, ndo njëherë edhe habitemi, ndo njëherë edhe ignorojmë dituri që na e kemi, e përkujtimi ju bëndo bi besimtarve. Besimtari është normali mu friksu dë njëherë, mu trishtu dë njëherë, si kur që u frikë për nga mbiri dhe sërëm se do të botë helaq. Ky njëri madhu tutë, tha do të bohëm helaq, tha u bona helaq, oja, a e tijgje. Qka po thu dhe, a jërë e dini me ethin shpe. Mendoj se nga këto ethin do të t'i del shpirti. Nga kjo frik dhe nga kjo trishtim paskar fundi jetës së ti. Si kur dikush mendoj se me këtë pandemi do t'i vjen fundi jetës së ti. Nëse e ka plan Covid-i mendoj se do t'vdes. Ti jeni të bindur. As Covid-i, as kanceri, as tumore, as diabeti, as ndeshje e madhe, madje as rëmja prej aeroplanit, nuk mundet me ta marrë ti shpirtin nëse se ki pas e gjelin në atë ditë. Shumë njeri me Covid kam betë gjallë dhe si ma mirë është sot. Madje ata s'kan nevoja s'mu vaksinu, se imunitetin e kanë më të naltë. Ta kuptini një gjonë, se sprova besimtarin e banë më të fortë.
Sikur se smundja besimtarit ja shton antitrupat. Ato që kanë pas Covidin, antitrupat i kam shumë nalt dhe s'kan nevoj mu vaksinu. Mjeku e shkot të thot antitrupat nalt i ki, ti zdush me marë. Kjo sprova te ka bo ma të shëndosh, ma të fort. Dhe sprova në përgjithsi besimtar t'i bëjnë ma të fort. Ne jemi me një sprova që na du të dalim ma të fort. Ma të fuqishëm, me karakter dhe bindje ma të madhe. E jo të trishtojemi dhe të mundohemi të paraqesim gjendje kaotike në rrethin ton dhe në shoqërinë ton. Përkujtojmë, o vëllezër, se dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam u trishtu, edhe na, edhe dikush prej neve ka mundësi mu pas trishtu, ama ose si mu dorëzu. A dini pse? Pse ju jeni mu'mina, jeni besimtar, keni iman. Kishin një Hatixha që ka i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha kella wallahi, ja tha, ja, ja, ja burje. S'mundet tha kjo me ndodh, pasha njëzat tha kjo s'mundet me ndodh. Ti tha mu bo helaq, s'mundet tha kjo me ndodh. Wallahi tha s'mundet, u betu në Allah. Kishin një kjo gruje madhe që fa Allah fit madhe thot. Kujtja thot, kjo e mëson pejgamberin e Zotit. Kjo gru e mëson pejgamberin e Zotit. Thotë, jo, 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 gabim e ki. O burjem, gabim është kjo. O vllajem, gabim e ki e se na u banu me lakë. Shkoj, u prish ekonomia, u prish neti, u prish kjo. Shtash mu mundu me thonë se çdo sen du prish. Krejta në vendin e vetë. Vesh na pak ma shumë, ma të madhe jemi të ebo. Për ndryshë çdo sen në vendin e vetë është. Te edini një gjo. Alo 2020-21 skandal statistikat. Vitin 2020 kemi pas në nivel republikan më pak vdekje se vitin 2019. Nëse bëjnë të madhe. Mos u hutoni, o vëllezër, musliman jeni ju. Zguzeni mu hutu. Ti zguzon mu trishtu, vallahi zguzon mu trishtu. Edhe s'mundesh ti mu bo helaq. Nëse ki iman. E pastaj shiqoni çfarë fjalë i renit Hatixha pejgamberit sasem. I thot, a din pse? Çfarë do të kallëj pse? Inne ke letasilur rahab. Tha ti e njerë që e viziton farefisin. Ti e runë rridhen farefisnore. Ti shkon të migjat, të dajat, të kusherinit, të ajt, të ki. Tha, së mundet një njerë që shkon dhe mban lidhet farefisnore, mu bo helaq. Së mundet. Aj helaq, së mundet mu shduk për kësaj dunjoje. Ato që s'kan lidhje me babe, me nane, me farefis, e që nuk shifen me askente që jetojnë vetë, ato mundet. Ama ti që e musliman, peshin pandemija me ardhen, së mundet të ti me ndodha ja. Ti mu bo helaq, ja, së mundet. Hiq, heke kryis këtë mesele. Se këto fjallja heken kryis për nga mberi s.a.s. këtë dyshim që i kishtë se i ka mu bo helaq. Pasta i tha, u atës dëku l'hadith, u atës dëku l'hadith, ti kur flet nuk e rëndës, ti nuk rëndë. Ti lafët i ki me vend, nuk e mashtrus, nuk e hilegji. E pasta i tha, u atah milu l'kel, i ndimon tha doptit, i ndimon doptit, u atak si bul mahadum, tha dhe e fiton me djerës, edhe atë që e fiton me djerës, u ashpërndon të tjirëve. U atu krit dajf, ti ndihma, ti i ban sajgi misafirit, ti misafirit i që është në komë, dhe ja jepat më të mirën që i kënë shpe. Wa të uinu ala nëwa i bil hak edhe i del krah ati që i bot pa drejtësi. Kure shef se dikush i ka këtësin qaf dikujt, ti i del në krah, i thu, ka dalve bur. Prit, se gabim një, nuk shkon kështo. Një popull që i ka këto cilësi, së mundet më bohe laqë. Unë jam i binder, o vëzër, se alon mesin ton këto cilësi janë. Na halo si mi borë rëndësa. Na halo vizitojmë farefisin. Na halo indimojmë në vëjtarit. Na halo misafirit i qohëmi në komë. Na halo vetën e lomë keqë e misafirit i bëjmë sajgi dhe ndërë. Na halo fitojmë me djerës. Në gjatë 40 gradë, nërë të neqë të bitë pazarit, me djerës e fitonë dinarën. Djerës e t'i kulojnë, ama nuk banë hile. Me djerës e fitonë. Hala, në kështu kemi shumë.
në qarshia, atje, në kinë shkon, në qosh dë njëzë shkon me fitu me djerës, me pru një malë e me fitu me djerës. Punon me një vend ku ka mjallë të kur se lëpin në gishtin, se është në mjallë. Zvjedh, është drejtor, është minister, është deputet, nuk banë asi hile. Mundot, alo kimi asi bura ta, dini. Në alo kimi mjek të cilët me mishë me shpirt, rizikon vetën, familjen e vetë, i banë sajgi poplit vetë, ndihmonë. Në alo kemi trektar që e fiton vetëva e tjerve. Alo kemi o gjallar që të cilët se bëjnë malë, se kuja prishin qefin kër e thunë të vërtetën. Alo kemi arsimtar dhe profesor që me knatësi dhe dignitet e banë punën e vetë. Mendoni se neve Allah që tu ka me nashkatru me një pandemi loj, kjo loj është dhe zë do ka loja. Moment është që du të mi marë masat preventive, më urujt, ama nuk është diçka që se ka pas populli. Me në lexirin histori sa njerës kanë vdek nga kolera dhe nga shumë smundje tjera të cilat kanë qenë prezente në poplin dhe njerëzit e më pashëm. Ama qka besimtarët kanë qenë dhe janë dhe mbetë. Zguzemna mi humë shpresat, zguzemna me ullë moralin, zguzem në mu dëshpru. Shumë njerës ma shumë kanë nevojë për psikiatër mi qu sa për në doktor mi qu. Shumë njerës ma shumë kanë nevojë për barna, për qetësim, për leksiliuma, apareuma, kuj diçka unë si marrë vesht, si sa për midhonën, sumamet, apo ndë një antibiotik. Shumë njerës janë bo ma shumë për t'i frinë sa për mi qu në doktor. Me shybe dhe dyshime dhe vezvese të hatashme besimtarit si ka një kështo me bo. Besimtarit zguzon këtë me aleju vetës. Pse? Pse na hala i kemi këto cilësi. Unë jam i bindur që i kemi se me juve bashketoj. Unë nuk jetoj me në mahalë tjetër e viktu veç maj derës dhe shkoj atje dikon kësë kam lidhje me juve. Unë këtu me juve për çdo ditë jetoj. Me fukaron jetoj bashk, me zengin jetoj bashk, me politikonin jetoj bashk, me qytetarën e rëndonë jetoj bashk, me profesorin, me arsimtarin, me dvoglin, me të madhin, bashk që tu me juve jam. Dhe i di dhe namdula me plët bindje dhe krenari i tham, se Allah këto fjalë të Hatijës jam prezente në mesin tonë. Dhe historia i shënon këto fjalë se të një popull që i kanë këto cilësi nuk mund të taj popull më shkatru. Mësë bëjnë shive dhe mësë bëjnë një vezvese për i zotë zotit. Edhe mëse hunç një moralin, moralin nalë du të me majtë, do të botë ma mirë se shpeti me izën të zotit. E jo në mi ngut mjekët, mi marë se vejpët, edhe qaqë, hecë për para vla, pa shkrujt zotit, kur gjosë mundet me tartë. Dhe mos arani, se halos mundet tjere janë prezente, nuk u botë du një e kitë Covid. Halo ka njerës që vdesin nga kanceri, njerës që ka që kanë diabet, njerës që kanë tumor, atë ketë, pa elhamdillah, sikur që kemi e gjderë, ashtu edhe do të hecmi.